Në trik, m'ja shu kangën Djalo e kit vogël. Xhemilën, përshëndetje për Xhemilën. Rrugës që tash për me kapat janë rrit. Për me rruga është voglu, çmimet janë rrit. Po të çifti ata janë ulë. Ja, qysh këtë, kush është? Shumica janë ulë. Ah, Je në atë kontestin që po më lënë ti. Dhe këtë të sit ka Xhemilja e... Cili është bakshishi ma i madhi që e ke marrë në dasëm? A, të shmejtë se kërona. Jeni? Fatos Neziri, Fatos, Fatosi që mirët me dasma DJ-a. po, DJ. Okej. Fatos, sa dasma i ki gjatë kësaj vere? Gjatë kësaj vere, për momentin kam 10. Dhe dasma. 10. Çka ban ti dhe pse dohet njerëzit më të thirrë në dasëm? Po para prakisht, çka ban ti më një dasëm? Po, zakonisht unë e baj muzikë, zakonisht çfarë e lyp tregu, çfarë e lypin dasmor, edhe cilësia ku e ban të vetën që më kërkojnë edhe klientë, Pse dohet njerëzit më të thirrë ty në dasëm? Sepse kam përvojë edhe kam cilësi edhe mundona me bo një atmosferë që mundoj knaqë edhe unë edhe ai i zoti dasmës. Cili është bakshishi ma i madhi që e ke marrë në dasëm? A, të shmejtë se kërona. Jo, veç pak. Goditja është kitë tjetër sen, ama kjo, bakshish, bakshish, veç A, bakshish. bakshish kanë të dhe 200 euro. 200 euro. Cila është kanga që fillon dasma dhe që mbaron dasma? Hajde nuse, reja jeme. E para. E fundit? Është zakonisht... O dha Mario Qoftë. O dha Mario Qoftë. A e ke ngu në herë kangën Lulja në saksie në miner, mirë se erë të ndarsëm faleminer. Ja, që se kom një nga pej teje. Hajde, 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 po të me marat me pule, hajde. Hajde, hajde. Hajde, hajde. Do më thonë se ke ngu qëtë kangë. Ja, se A e ke ngu, okej, a e ke ngu këtë kangën e bojna synet për parimin me një argovan, i vjen të zjavet me aeroplan. Ja, s'ta se kom ngu. Se aeroplani rësh me pare, i qesin hallat që qërë pare. A e ke ngu? pare. A e ke ngu? Ja, se kom ngu. Seriozisht, e Jo. ku e dite që që qërë pare i qesin? Pa, ma, ma, ja, që e përmoriulle Sa ritmin e herë tani. je kon, sa herë je kon qatë së në ti. Nga. Atë ka ndodhë, kur të mena i synetlik me në shu kangën, e cëlla kanga e parë që në shuhet në synetlik, Po, po hajde nuse reja jeme, kur të bëhen synet, së një thu, Ja, po, zakonisht ndosëm së në të shkoj me vovë, po, e cëlla kanga e parë në syneti që e knani, unë se knoj, po e që e shkoj. knojnë, e në shanë. Po e shkojmë zakonisht që e lyp tash dasmagjia, që është ritmike që i Po cëlla kanga e parë, po më ndarsëm, hajde nuse reja jeme, po në synetlik, Po së në të lek valloj, s'u di çka më thonë, lloj lloj, ma këngë të po, thash fillim shkojna me volle, po, tani filloj me këngë. Ma shumë e kanë lyp kohët e fundit ndjerin Avdul Mziu, që që kanë dasma, që ka një potpori. A, okej, me potpuri dhe me thënë. E në ditë lindje, Po ditë lindje valloj zakonisht nuk shkoj, po. s'shkon. Jo, se është pak e E në popullare. babina, Edhe babina zakonisht si dasma, s'kan dallim pak. okej. E në Kanagjet, cëlla ka nga pa. Kanë gjithë është kënga e parë, sa është ritmike që të këngë dasma, është. Po. Tani, Kënga kulminante në Kanagjet. a, ma shumë e lypin kanë gjithë, hajde nuse reja jeme, këqër një që që ka rrit në unë. Okej. E kënga kulminante në Synetlik, A kënga s'konë minute së në tëk, e Gjastan Bekun disa e lypin. Gjastan Bego, o vëlla, me Stan Beg ju kish ba. I ka i shkon. Edhe, E qysh në Syneti kënga na Stan Bego bre, këshëro sa hatin. zakonisht preferencat e E vërtet, dasmorit. dasmorit. Na jemi për dasmorit. Na e hapëm kontributin edhe... Unë e kisha thonë, në synetrik, m'ja shu kangën Djalo e kit vogël. Xhemilën, përshëndetje për Xhemilën. Rrugës që tash për me kapat janë rrit. Për me rruga është voglu, çmimet janë rrit. Hajde, hajde, atë të marrë. Ngam. Atë ka ndodhë më një dasëm me habit kangën e me në shu, e nëse e kit vogël burrin. Ja, s'ka më do valla, jo. Ja, s'ka më do valla. Seriozisht? Jo, po bëj, ja. E Nëse kish dal një kangë, kish dal kshyrne kshyrne Bajram Currin nuse nuse e kit vogël burrin, a e kishe lshu? Normal, nëse kishe lyp tregu. Po nëse nusja e kish lyp. A të ka ndodhë me një dasëm me ta lyp dikush dasëm në dasmën time ti zemra ime? Po, ka ndodhë. N'dasëm a? E ke lshua? Zakonisht kur të jenë çifti i kanë preferencat e veta muzikore. A të ka ndodhë naj kangën që të kangë me ta lshu të hi çifti a? Po. E lyp çifti e shkrum, Po. para kur, kur dolën me u godit, Po. i lypin preferencat e muzikore çfarë dojnë me hi, kur Në dasëm time ti zemra ime? Po, po, ti qijës. Ose bini o ju të pana. Po, Atë që e deshta unë, se s'kam drejt ta dua, se jam të martua. Kjo e Që rovina të se kanga, po, e rovina e në shën të hi nusja që të kanga, shka bojnë dasmor? Po, jo, ajo e preferenca e çiftit tonë, E çiftit, e çiftit, normal që e Zakonisht kur çiftit. të jenë çifti ata janë ulë, Ja, ja, qysh ku ti, kush është unë? shumica janë ulë. Ah, Jo në atë kontestin që po menon ti. jo. Se këtë të sit ka Xhemilja e. ja, e- ja, e vogël. ja, unë s'ja, ja, ja. A e kënën kongën, Xhemilën e kem lokom, Jo, s'jam e kem këngëtar. lokom, veç në rëmojs kem ja ngull Xhemilës në kop të kresë me ta hangër. Ja, dhe unë këngëtar, s'jam dy. Gje, një Xhemile ngam, një Xhemile që kish derdh kafja turke në fistan. Çka ka ndodh kur Xhemilës ju derdhet kafja turke në fistan? A e di çka ndodhet? Po, jo, veç jo vas fistoni ju zhytet. Jo, fistani ju lyhet, po çka bëhet? Çka ndodh? Do të shko me ndrru fistonin. Jo, përvlohet Xhemilja me kafe. Oh, halo! Hajde, hajde! Gel, gel! Këshëra vajdan! A je bo synet? Yeah. No? A no? Yeah. A po bash? E, trujt zoti e ka lësh i njerëz, rrini me neve se se gjonat e mira i sjellën veç na. Kosova e më më po shta. Right.